Jemi këtu i miqë të dashur, jemi me pjesën e dytë të emisionit. Gjithashtu në këtë pjesë të dytë do të flasim për alergjitë gjatësinës së pranverës. E në studio e kam të ftuar Enis Alimin, është alergolog, imunolog klinik. Mirë mëngjesi dhe faleminderit që jekoni gatshëm me qenë pjesë e mëngjesit, edhe pse kemi pasme të pas javën e kaluar, po nuk e patëm të mundur. Faleminderit, mirë se vini. Unë i kom paralajmëruar dhe shikuesit në pjesën e parë që do të flasim për alergjitë në stinën e pranverës, kështu që kishim dosh ndoshta me ditë cilat janë ato më të zakonshme që shfaqen në këtë stinë dhe pse pikrisht shfaqen në stinën e pranverës. Kisha boni për kufizim çka është alergjia. Oh, okay. Alergjia është një reaksion jo normal, apo një lloj reaksioni i shrregulluar i mekanizmave imunologjik kundrejt një shkaktari, kundrejt një alergjeni, kundrejt një ngacmuesi kështu më radh. Alergjit më të zakonshme, tash, ato stinore, kanë bëjnë me alergjit nga polenet, kryesisht, e që edhe për brenda këti grupi, pra grupit alergjive nga poleni, ka disa, si themi, nën grupe aty, apo nën lojë alergjis, që si është alergjia nga poleni drujve të lartë, që fillon nga muaj shkurt e tutje. Sezoni madhori alergjive që karakterizohet nga alergjit e bimve, barishtore dhe drithnave, që është muaj prill, maj, qershor, dhe varësisht nga reshjet, varësisht nga stina, edhe përfundimi, vjen edhe përfundimi saj, dhe alergjit në verën e vonë, përkatësisht vjeshtën e hershme, që kanë bëjnë me shkurët, alergjia nga poleni i shkurëve e kështu më radhë. Po ashtu, kemi edhe alergji nga ajo që quhet pluhuri shtëpisë në jargonin popullor, epiteli kafshë shtëpiake e kështu me radhë. Cilat janë simptomet dhe reaksionet? Zakonisht simptomet pacientit përshuin që kanë testima të shpeshta, me testima serike ta quaj. Po ashtu do thotë kanë edhe kruarje të hundës. Pa. Kanë lotim të syve, skuqje të syve, kruarje të qelëzës, kruarje të veshve e kështu me radhë, dhe jo do madje edhe kolitje, dhe jo do mëzdo gjitha këto simptoma gjinën të njëti pacient. Pra, me disa, jo do mëzdo gjithë du t'i kjef për ta diagnostiku ose për dyshu në alergji. Ajo që ka në bënd neve që dyshojmë në alergji dhe më pasaj t'i futim një asaj rrugës së testimit e diagnostikimit dhe më pasaj edhe mjekimit të tyre, është prezenca simptomave dhe si temi një loj agravimi, një loj thëllimi këtyre simptomave shumë se zakonisht të zonë të shtitja ose të kolitja kështu me radhë. Pra, pacienti nuk ndihet rahat në stinë të caktuara, në kohë të caktuara gjatë vitit, në muaj të caktuara kështu me radhë. Dhe kjo përbën një arsye që ai duhet të testohet për ta diagnostikuar alergjinë dhe më pastaj për ta mjekuar. E dim se kemi edhe alergji nga ushqimet, por si mund t'i dallojmë alergjit nga ushqimet dhe alergjit e stinës, të themi ashtu? Anamneza, si kur të gjdo diagnostikim tjetër, si kur të gjdo smundit tjetër, anamneza ka rol shumë madhë, më pastaj edhe pasqyra klinike, lloji ndryshimeve, e kështu me radhë, edhe konfirmimi është me testim. Me testim të alergjive ushqimore dhe të kryne tjera. Pra, mënyra manifestimit, trajta manifestimit, a manifestohen përsham me qërgullime të frimari, me ngushtim prugit të frymës, ose me ndryshimin lëkure, kështu më nëllë. Pra janë, si temi, disa simptomeve që mundësojnë dalimin e këtyre alergjive. Pra, më së harrojmë, alergjia është një predispozitë gjenetike, dhe tash do thotë, me gjitha studimet është konfirmu që ka prezencë gjenetike, pra është një lloj predispozite, ajo që temi, ato, si temi, individ që kam prirje atopike, për të manifestu
për të manifestuar alergjinë. Mënyra e manifestimit mund të jetë qoftë në rrugë të frymarrës, qoftë në ndryshimin lëkurë e kështu me radhë. Për shembull, unë nuk kam ndonjë simptom kështu gjatë sinës së pranverës, por e shoh që në rrethin tim shoqëror i mundon shumë kjo alergji. Por a do të thotë kjo që mundet me mu shfaq ko pas kohe, për shembull, nuk është vetëm me të lindun kush e ka, por edhe shfaqet gjatë viteve, apo jo? Ndryshimi është gjenetik, pra, e forma e koha e manifestimit të atij ndryshimi gjenetik varet nga faktor tjera ambiental. Pra, ndryshimi ekziston, ndryshimi gjenetik, ndërka varsisht se kur të manifestohet ajo, do thot, prej 6 muaj e tutje si të bën individi dhe si të thonë dhejnë 100 vjetë, ka kohë për t'ju shfaq, e shpërfaq alergjit, ndonë se gjeni me lindje është aty. Këto që thakë se povrej që shumë persona në kohën alergji, në aspektin epidemiologik, ka shumë, ka edhe në nivel botënor, ka rritjet madhët numrit të personave të ri që preken me alergji, pra është një përhapje të themje me madhë dhe kjo ka një lloj shpjegimi sepse ne jemi në, si themi, të ekspozuar ndaj një numrit të madh alergjenëve, ndaj substancave të ndryshme, kur më shumë nuk ka pas në qarkullim substanca e kontakt me ata alergjenë, qoftë në aspektin do thotë ushqimeve, qoftë në ata në ajre, kështu në lëkurë, me kontakte kështu me radhë, po ashtu do thotë kjo është pra edhe në nivel botënor vret një në aspektin epidemiologjik një rritje shumë e madhe qoftë me ndryshimet të alergjisë, po ashtu edhe me rritjet numrit të rasteve me astmë bronkiale. Pikërisht këtu desha më ndal tha që një numër i madh në botë, një grup i të rinjve apo jo, desha me të pyet cila grup mosh preket më shumë? Ka pacient të ri. Aha, okej, mendova që mosha e re. Jo, domosdo mosha. Po. Edhe mosha, po jo domosdo mosha, ato çka thash, janë të ri në kuptim a është pacient apo jo, do të është i ri, edhe nëse i ka ndoshta 50 vjet, ai është diagnostikuar ishtas, kështu që ka numër më të madh dhe po ashtu, këtij numri të madh përveç rritjes të këtij numri, do të thotë përveç ekspozimit ndaj numrit të madh të alergjenëve në ditën e sotme, i kontribuon edhe ajo që përmirësimi i kushteve higjienike në të cilat apo ajo që njihet teoria e higjienës, pra kushtet sa më të mira higjieniko-sanitare në cilat rriten fëmijët, njerëzit e bëjnë potencialisht më reaktibil në të ardhmen apo më të ndjeshëm në ndonjë alergjen në të ardhmen trupin e njeriut. Pra, nëse ne kujdesime që të mbajmë ambientin shumë pastër, kështu, dhe organizmin fillimisht nuk e ekspozojmë, do thot, në gjatë rritjes tij në alergjen të ndryshëm, në ta themi në thojza, në papastërtije, kështu më radhë, atëherë gjasat për të pas një reakcion jo normal të mekanizma imunologjik në të ardhmen gjatë kohës sa ai ekspozohet ndaj një alergjeni, pra janë më të. Kjo është një prej teorive që përpiqet të shpjegoj rritjen e numrit të njerëzve me alergji. Mirë, cilat janë ato mjekimet apo trajtimet që duhet t'i marrin gjithë ata që kanë alergji? E pastaj po dalim edhe tek pyetja tjetër. Nëse nuk i marrin ato mjekime, së janë të rrezikshme këto alergji? Ajo që kisha me theksu, gabimi më i madhë që njerëzit bojnë në përpjekjet për ta trajtu dhe mjeku alergjinë e tyre është vetmjekimi. Po. Vetmjekimi që njeri vetja ordinon vetës terapinë, ndonë se nuk është i thirur farë për atë punë, e po ashtu edhe mjekimin nga profesionist, nga mjekët që nuk e kanë profesion primar trajtimin alergjive. Kjo pra është një prej dobësive në tona, kështu si shoqëri. Si shoqëri përgjithsisht, ndërkaq që mënyrat e trajtimit janë disa. Të gjitha alergjit përgjithsisht hapi i parë janë një tri mënyra, tre hapa, tri ndërmarje që duhet
që du t'i kemi pra në mënyrë që një trajtimi t'il t'jetë datu, janë ruajtja, pra pengimi, ekspozimin ndaj alergjenit. Kjo është nështë për gjitha alergjit kryesore, pra rruga kryesore, shmangja e alergjenit, pra që të mos bije në kontakt me njeriu me atë në cilën i shkakton reakcion alergjik. Mënyrat brenda për brenda kësaj mënyre, pra ruajtjes, ekzistojnë disa mënyra varësisht nga lloji i alergjisë. Tazan, alergjit nga poleni, mes që jemi këtu po flasim për alergji nga poleni, çka përfshin kjo rruga e parë apo kjo masa e parë e kujdesit që quhet? Po. Përfshin pacienti, individi gjatë kohës që është në ambientin e jashtëm, ai ka polen edhe në trupin e tij, ka polen në rrobat e tij e kështu me radhë. Atëherë për këtë individ rekomandohet që gjatë kthimit dhe para gjumit të bëjnë tush, që rrobat e tyre të pastrohen të ditës, të mos futen në dhoma ku flenet. Sepse tërnatën mund që ato të lëvizin në ajër, të futen rrugët e tij të firmuara dhe të paraqesin ngacmime. Rrobat e tij të thahen brenda për asa është e mundshme, ekspozimin në ambientin e jashtëm të mos jetë mundësisht nga ora 10, kur poleni ngritet në ajër deri në ora 5, dhoma e tij e gjumit të ajroset gjithsesi, por të ajroset herët në mëngjes apo para 10 vetëm apo vonë në mbrëmje, në mënyrë që koha kur poleni është në ajër të mos futet në dhomën e gjumit. Poleni do të është materiali i shumëzimit bimës, ai që hudhet në ajër dhe nuk është ai që shihet, është mikroskopik dhe nuk shihet. Këto janë disa masa të kujdesit për sa i takon individit. Po, individit dhe asaj rrugës parë. Rruga e dytë e tretmanit a trajtimit të alergjive ka të bëjë me terapinë simptomatike dhe përcjellje nga një mjek alergolog. Terapia simptomatike pra është një terapi që i mundson i menaxhon simptomat e saj dhe pamundson që reaksioni dhe ndjeshmëria të shkojë që nga rrugët e sipërfaqes të frymarrës në drejtim të rrugëve të poshtme. Sa më lart që të ndalet, ta themi sëmundja, as më cilësore është jeta dhe as më mirë është, si të themi, perspektiva trajtimit të këtij pacienti. Pra një kontakt i rregullt me një mjek alergolog, ti shmangemi vetë mjekimit, një terapi simptomatike dhe pse po themi kontakt i rregullt? Kontakt i rregullt sepse nuk është punë e mençur që tipet një herë pra të ordinohet terapia në doza të larta, doza goditse dhe të vazhdon të mbahet ashtu sepse atëherë dëmtojmë organe të tjera. Ndërkaq nuk është as punë e mençur që të japim terapi në doza të vogla që nuk arrin të menaxhojnë simptomat. Dhe të mos kemi para pacientin fare në kontrol dhe ndërkohë që smundja të përparojnë drejtim të rrugëve të poshtme të frymës. Duke qenë kështu, pra linë nevoja për një konsult më të shpesht me një mjek alergolog, sidomos gjatë sezonit, në mënyrë që të ordinohet terapia, një terapi, si themi, terapi minimale, që nuk lejon simptomat. Pra, asë nuk jep shumë terapi, po me që terapi menaxhon simptomat, dhe si arrijet ajo? Arrijet me kontrola shpeshta dhe me dozime të sakta. Kjo është rruga e dytë, dhe rruga e tretë për mjekimin e alergjive, deri tash, ka të bëjmë atë që quhet imunoterapia specifike, apo në gjargonin popullor të quhet vaksinimi kundër terapisë, kundër alergjisë, pra imunoterapia specifike, apo vaksinimi kundër alergjisë, pra parimi është i thjeshtë, 3-5 vite aplikohet një gjë e tillë, në mënyrë që në të ardhmen me pas më lehtë përballimin e saj. A e zgjidh? Në rastet e caktuara e zgjidh në rastet e caktuara, por individi duhet të selektohet dhe duhet të përzgjidhet mirë ata individ të cilët konstatohet ndoshta me kontrolle paraprake, që thash me kontrolle shpeshta dhe me terapi, atëherë është një lloj prognoze se a mundet ky individ me pas benefit prej trajtimit me imunoterapi specifike përkatësisht me vaksin. Mirë, po duhet të ketë kujdes edhe për ato që i thanë fillim, që nga ora 10 deri në 5 me pas dalje sa më të pakta në ambientet hapura. Më herët unë kur thoja pacientëve që fëmia jytë është mirë me dalë, po ta zonë në shkollë është e pamundshme pa shkuhë se dikon me nevoja. Ata le ta nxjet një maskë, në mënyrë që të mos ketë ndepërtim direkt, ata prindrit e mërshin si
shumë diçka të shtypë, po. Se doktor se mendon që rrethet që kjo ka smujën e tronë, mm-hmm. qysh ashtu. Ndërkas që tash është bërë pak... Tash në ardhë dita me që të maska. Covidi në... Asi pra, të pastrohet kur të kthehet, mm-hmm. robot mos futen dhomën e gjumit. E një sër masa është dritare dhomat aerosët heret, apo në ramje po. Në Mirë, nëse nuk kemi ndo një shajnë të alergjisë, është e udhës, thema ashtu që me bu test alergjikë? Është në dobi të individit? Do thotë, këtë është sikur edhe për gjitha smundje tjera, ne si shoqëri përgjithsisht... Se pak e lojmon është në këtu testimet. Po, pra. Tash, ne, se temi, ne nuk shkojmë të mjeku kur kemi simptome, po, lemo kur lemo kemi. Lemo kur s'kemi. Buam i mjek të vetës. Po, pra, vetë mjeku, po, mjek, po. Gjitha i dimi, kemi banatorë, farmaci që japin i lasë, sikur bësh i domate, do të nuk e pas një, si në market, si në farmaci. Market, thjesht si në farmaci. Pra, është mirë që t'i kushtohet rëndësi mjekimit të alergjive, mm-hmm. diagnostikimit të më pastaj edhe mjekimit, dhe kontakteve të rregullta me alergologun, t'i shmangemi vetë mjekimit dhe mjekimin nga personat që nuk janë alergolog. Po. Ta zëm. Njërë që pasojat t'jenë sa më të vogla me kalimin e kohës të ata persona. Pra, dhe sa predispozita është genetike dhe manifestimi është qoftë me rrugë frimare, qoftë me lëkurë, qoftë në aspektin e traktit gastrointestinal, alergji dhe që nuk trajtohen, atëherë për t'i minimizu pasojat e mos trajtimit, duhet që të kemi vëmendje sikur për çdo sferë të shëndetit, edhe për alergji, në mënyrë që shkalla nesër e, hajtë të themi, invaliditetit, pëngesave në frimare, të randa, apo edhe në disa raste dhe rrezikimit jetës, mm-hmm. disa raste shumë akute, reakcione anafilaktike kështu me radhë, dhe ato mund të mund jetë një jetë kërcënuese. Pra nuk do të lihen anash, nuk do të cilëm anash. Mirë, por në fund një këshill nga ju për gjithë ata që kanë alergji edhe që janë bugoti tash në stinën e pranverës. Ata duhet që nështë para fillimit sezonit alergjive, apo mm-hmm. këtij sezonit madhor të alergjive, të qasën një mjeku alergolog, të mjekohen në mënyrë të duhur, të shmangën vetë mjekimit, të shmangën banatorëve, pa dhe ordinimin terapisë, pa udhëzim të mjekut, mm-hmm. t'jenë në bikqyrën e mjekëve alergolog dhe jo profileve tjera që alergjinë kanë si punë nështë atë terciara, po. Edhe më pak. A kanë fillu tash më pacientet me ardhë, me kërku mjekim, me kërku këshilla? Po, do të sidomos ata që thamë, këta që kanë fillu... Nga muaj shkot. Po, allergjit nga poleni i drujve t'lartë. Po, do të ka një lloj fillimit sezonit, na presim tash që të ketë më shumë. Edhe njëherë si mesazh, ta themi, si thirrje, që t'i shmangen vetë mjekimit, të jenë në kontakt me alergologun, t'i qasën para fillimit sezonës, tash mjekimit me alergologut dhe fillimit mjekimit për këtë sezon. Unë për ju falenderoj shumë që keni gjithë ku me qenë pjesë e misionit mëngjesit edhe me ndonë disa këshilla shumë të rëndësishme për shikuesit e radio televizionit duke qenë për alergjit e sidomos këto të stinës të pranverës. Faleminderit. Miqtë dashur, tash do ta kemi një